Të nderuar të shikues, dashur më Krishtin ja këtë akon për sërin e misioni Besimi i Krishterë Ortodoks. Në këtë emision duhet të flasë bashkë me ju për rëndësin që pati ungjilli në ndryshimin e jetës njerëzore dhe të popujve. Një thënie e vjetër që një tër bota thotë se çdo njeri është një filozof për natyrë. Kuptimi i kësaj thënie është se çdo njeri si qenie që mendon dhe arsyeton në çdo shkallë mendore të ulët ose të lartë, e ka të pamundur të mos merret me çështje të cilat duhet patjetër zgjidhje. Pra, njeriu kërkon të japi përgjigje pyetjeve kush është qëllimi i kësaj jetës, pse ka ardhur dhe kush është destinacioni i jetës njerëzore. Pavarësisht se njeriu është një qenie materialiste, pra ka trup dhe interesohet për gjërat materiale, ai nuk kënaqet me këto. Por kërkon, si thash, gjëra për te materi, sepse njeriu është një qenie metafizike. Njeriu përveç trupit ka edhe shpirtin. Prandaj filozofon dhe mendon për gjëra që janë për te fizikes ose që i themi ne gjëra shpirtërore. Dhe që në kohët e vjetra njeriu është interesuar që t'i japi përgjigje këtyre pyetjeve, duke filluar që nga njerëzit e pushtetshëm dhe njerëzit e robëruar, duke filluar që nga njerëzit e ditur dhe njerëzit e paditur, duke filluar që nga njerëzit që krijuan qytete dhe u qytetarizuan dhe deri tek njerëzit që rinin në pyje dhe në shkretë të tjerë. Të gjithë interesoheshin për këtë gjë që është përtej fizikes, për botën shpirtërore. Duke filluar që nga grekët e vjetër, duke filluar nga egjiptasit, nga babilonezët, të gjithë pothuajse kanë shkruar idetë e tyre, mendimet e tyre në lidhje me botën shpirtërore. Qindra mendje të larta vunë me mish e me shpirt për të çelur librin e vullosur të jetës, për të zgjidhur enigmën e erës të krijesës, por jeta i mbajti të fsheta, sepse njerëzit me fuqinë e tyre intelektuale nuk mund të arrinë dot të zgjidhin këtë mister të qëllimit të jetës dhe destinacionit të natyrës njerëzore. Njerëzia e ndjente se ka një qenie të lartë, pra ka një qenie që është përtej njerëzimit, është një qenie që është rregullator i të gjithave. Dhe njerëzia mendonte se pa Zotin nuk mund të ekzistonte bota dhe vetë njerëzimi. Por, njeriu, duke qenë i kufizuar në intelektin e tij, e shtërmbroi idenë e Zotit. Në një farë mënyrë, bota pagane, duke pasur një zhvillim kulturor gati për 40 shekuj përpara Krishtit, smundi të ngrihej përtej botës fizike, përtej dëshirave materialiste të njerëzit. Popujt e lartësisht me besimin e tyre kërkonin Perëndinë në shfaqjen e ndryshme të botës ose të fenomeneve natyrore. Nga padia e njerëzit, këto fenomene natyrore i shëndruan në Perëndi. Por jo vetëm fenomene natyrore, por dhe njerëzit i shëndruan në Perëndi. Pra, kur shikonin të një njeri diçka heroike, diçka të pazakont, ata e vishnë atë si një Perëndi, e bënin Perëndi. Kështu ishin për shembull edhe Perëndit e Olimpit, siç ishte Zeusi me Perëndit tjera. Këta ishin njerëz të zakonshëm, të cilët grekët i mitizuan dhe i bën perëndi. Dhe kjo është një gjendje tragjike, mund themi, e njerëzimit, dhe Ksenofoni nga Kolofona tronditi shpirtërisht kur shikonte popujt që krijonin perëndi sipas dëshirës së tyre. Për shembull, ai thoshte: "Thrakasit kanë për perëndi ata me ngjyrë gështenjë dhe me sy të kaltër, kurse etiopasit ata që janë të zi dhe me hunë të shtypur." Dhe në mënyrë ironike vazhdon dhe thot: "Dhe nëse luanët kuajt dhe qet do të dinin të bëni skulptur, sigurisht që edhe ata do të bëni perëndi pas shëmbullisës së tyre. Pra, do të jepni formën e trupit që kanë edhe vetë." Në këtë gjendje arriti njerëzimi. Një naturalizëm aq i ulët i fesë dhe patjetër që do kishte dhe një moral të ulët, sepse sensualiteti i kishte rënë pikërisht në zemrën e jetës, në fytyrën e vetë fesë që kishin krijuar njerëzit. Fetë e botës së vjetër, të përcaktuar me një karakter të theksuar sensual, favorizonin prirjet e dobta njerëzore dhe hyjnizonin ato. Prandaj shikojmë që në tempujt pagan të asaj kohe bëheshin gjëra të pamoralshme, pra kishte një prostitucion të shenjtë.
njerëzit mendonin se duke u bashkuar me prostitutat e tempujve, ata merrin në fuqit e perëndis të pjellëshmërisë ose diçka tjetër. Mund temi se përveç feve të ndryshme dhe një morali të ullët dhe ky të hynizuar, ndëmjet popujve për para Krishtit kishte një armisi shumë të madhe. Për shembull, egjiptasit i shikonin me përbuzje të gjithë popujt e tjerë, po ashtu edhe grekët i shikonin si barbar njerëzit, kurse romakët po ashtu i shikonin të gjithë popujt e tjerë si një pre për të fituar mbi ta dhe për t'i sklavëruar ata. Çdo gjë atëherë, thoshte një historian i asaj kohe, ishte një shtazëri e ftohtë me një gusto të tepruar në kulm, me një luks të pakufishëm dhe me qefe jashtë çdo turbi. Ç'është e vërteta? Kur i vije botës së vjetër kjo pyetje, ajo përgjigje me përbuzje. Pse të merremi me çështje të këtilla që nuk na duhen? Jeta është e shkurtër, le të shijojmë pra me vrap. Pra bota pagane kishte arritur në një depresion dhe një dëshpërim dhe nuk po jepte zgjidhje enigmës së jetës. Pra, bota pagane dështoi për qëllimin e jetës njerëzore dhe për destinacionin përfundimtar të njerëzit. Pavarësisht edhe në botën pagane, shikojmë që u shfaqen shkëndija të një mendimi të mirë, të moralshëm, si ishin disa filozof në Greqinë e lashtë, si Sokrati dhe të tjerë, po ashtu edhe ndërmjet romakëve. Përsëri, bota pagane ra në dëshpërim. Shikoj çfarë thot Seneca. Pse të dëshpërohet njeriu për sende të vogla, ndërsa tërë jeta është për të vuajtur? Kurse perandori filozof Marc Aureli thoshte: "O vdekje, o vdekje, mos u vono, por hajde." Por bota nuk mbeti në këtë gjendje. Perëndia nuk e haroi njerëzimin. Perëndia dërgoi birin e tij, fjalën, i cili u mishërua për shpirti shenjë dhe vigjërës mari dhe u shfaq në popullin e Izraelit. Në atë popull që Perëndia e kishte krijuar, e kishte konservuar nga popujt e tjerë, duke i dhënë ligjin dhe moralin e Perëndisë. Dhe Zoti Jezu Krisht shfaqet tek populli i Izraelit, po zëri i tij u dëgjua në gjithë botën. Jeni në mua tërë ju njerëz të lodhur dhe të ngarkuarit. Mësoni nga mua se jam i butë dhe i përunjur në zemër. Pra, gjithë njerëzimi thirret të mësoj nga Krishti, i cili është mësuesi i vërtet, që thotë të vërtetën e Perëndisë në lidhje me botën, njeriu, qëllimin e jetës dhe destinimin e natyrës njerëzore. Prandaj, kur njerëzit ishin të lodhur me mendimet e tyre filozofike dhe nuk arritën dot të zgjidhin thash enigmat e jetës, ata patjetër që duhet të shkonin te Krishti. Dhe kjo u vërtetua. Jo vetëm nga Izraeli, por nga gjithë bota njerëzit i besuan Krishtit dhe vajtën mbas mësimeve të Krishtit, mbas doktrinës së Krishtit. Dhe kjo ndryshoi jetën e miliona njerëzve. Dhe krishterimi u zgjerua në botë si një lum i madh, i fort, i cili shkur dhe merr me vete çdo gjë që i del atij përpara. Ligji ungjillor i dashurisë për Perëndin dhe për njerëzit ndriçoi dhe u si një fanar dhe u lloqi njerëzit në rrugë të reja, në rrugë të pashkelura ndonjëherë. Lufta ndërmjet jetës pagane që u zhvillua dhe u përforcua gjatë shumë shekush me doktrinën e re të krishterimit në vllazërimin e njerëzimit, dal nga dal ajo filloi edhe e uli intensitetin e saj dhe krishterimi filloi t'i vllazëroi njerëzit. Dhe ungjilli, i cili është lajmi i mirë dhe u përhap nga Krishti, pastaj nga apostujt, thotë që Perëndia është frymë dhe ata që duhet i falen Perëndisë duhet i falen në frymë dhe të vërtetë. Pra, prapja ungjillit solli që dallimin ndërmjet Perëndisë së vërtetë që është frymë me perënditë e paganëve, që nuk ishin gjë tjetër veç se statuja materialiste ku njerëzit kishin improvizuar pasionet e tyre njerëzore dhe dobësitë e tyre njerëzore. Perëndia është frymë, thotë Zoti Jezu Krisht, dhe ky mësim u përhap si thash në gjithë botën, që Perëndia është përtej çdo fuqie natyrore,
Për të çdo heroizmi njerëzor është një qënje personale shpirtrore, është qënje e arsyeshme, supreme, është dashuria vërtet, shenjtëria më e lartë. Dhe prandaj edhe njeriu është thirrur të lidhet me këtë Perëndi. Por Perëndia nuk mbeti larg njerëzve. Perëndia u b njeri në personin e Jezu Krishtit, që dhe njeriu nëpërmjet hirit Perëndis të arrit të perëndizohet, të bëhet një Perëndi. Prandaj vetë Zoti Jezu Krisht ju thoshte nxënësve të tij dhe gjithë njerëzimit: ai që dëshiron të më pasojë duhet të mohojë veten e vet. Pra, ai duhet të mohojë dobësitë e tij njerëzore, mendimet e tija të gabuara, pasionet e ulta, dhe duhet të transformohet sipas fjalëve dhe shembullit tim. Madje Zoti Jezu Krisht nuk pranonte konkurim të dashurisë së njerëzve për atë me njerëzit e tjerë. Ai thoshte: ai që do atin dhe nënën e tij ose fëmijët e tij më tepër se mua nuk është i denjë për mua. Pra, ndryshimi i doktrinës ungjillore bëri që njerëzit të shkëputeshin dhe nga marrëdhëniet e dobta, edhe nga marrëdhëniet e dobta thjesht biologjike njerëzore, dhe të jepnin këtyre marrëdhënieve një kuptim të ri. Njeriu është konsideruar si një qenie e pangopur, si një qenie që rron gjithmonë në fitime dhe dëfrime. Por vetë Zoti Jezu Krisht erdhi që t'i japi njeriu një tjetër kuptim. Ai në ungjillin e tij, në lajmin e mirë, thotë: çdo i ka për njeriu që të fitojë tërë botën e të dëmtojë shpirtin e tij. Pra, kush është qëllimi i jetës njerëzore? E tha Krishti, është fitimi i shpirtit. Prandaj nuk kanë vlerë gjithë pasuritë e kësaj bote, gjithë pushteti i kësaj bote, gjithë kënaqësitë e kësaj bote, sepse të gjitha këto një ditë humbasin. Vdekja ja zgjeson të gjitha. Atëherë Krishti tha, qëllimi i jetës njerëzore është fitimi i shpirtit, fitimi i jetës së përjetshme. Dhe kjo bëri që njerëzit të ndryshojnë, njerëzit të cilët ishin të dhënë në një uri dhe pangopsi për të mira materiale, për të fituar të mira me çdo lloj kushti, me çdo lloj forme, edhe ç'njerëzore, njerëzit e kuptuan se kishin vepruar gabim dhe ju dhan idealit të fitimit të shpirtit. Dhe kemi njerëz gjatë gjithë historisë së njerëzimit të shumë, të cilët lanë pasurinë e tyre, lanë pushtetin e tyre dhe përfunduan jetën e tyre ose si martir të Krishtit, ose si oshënar, duke bërë një jetë të vetmuar, duke jetuar vetëm me gjërat e zakonshme dhe më pak se zakonshme për të fituar shpirtin e tyre. Zoti Jezu Krisht për t'i vllazëruar njerëzit, i mëson apostujve dhe nëpërmjet tyre mësoi gjithë njerëzimin t'i lutem Perëndis Aty Ynë që Je në Qiell. Dhe në këtë lutje ai thot: Aty Ynë që Je në Qiell, u shenjtërofte emri yt, ardh mbretëria jote, u bëf dëshira jote si në qiell dhe në dhe. Këto fjalë përbëjnë një zbulesë të re për njerëzimin dhe hapin horizonte të reja. Dhe këto heqin ligësinë dhe urrejtjen midis njerëzve, të cilët e shikonin njëri tjetrin si armik për ta shfrytzuar. Dhe qëllimi i atij që beson në Krishtin nuk është që ai të krijojë një mbretëri në tokë, por ai të sillë mbretërinë e Perëndis që është në qiell, mbretërinë e dashurisë në tokë. Dhe pikërisht për këtë botë hyjnore ku banon Ati Qellor, i drejton Jezu Krishti zemrat e nxënësve të tij. Nxënësi i Krishtit duhet të lidhet me botën, as me njerëzit, as me ndonjë sën tjetër të krijuar dhe të përkohshëm, i cili pengon që ai të bëhet pjesë e mbretërisë së Perëndis dhe shërbimit ndaj mbretërisë së Perëndis. Prandaj Krishti vazhdon dhe thot nxënësve të tij: mos mblidhni thesar për veten mbi dhe ku krimb dhe ndryshku e prish dhe ku vjedhësi rrëmojnë dhe vjedhin, po mblidhni thesar për veten tuaj në qiell ku nuk e prish as krimbi as ndryshku, ku vjedhësit nuk rrëmojnë. Dhe zemra e njeriu duhet të jetë kresisht pronë e pandare Zotit, se ajo nuk mund pranoj dy lloj dashurie. Shikoni çfarë thot Krishti akoma: asnjë s'mund t'i shërbejë dy zotrinjve, sepse ose njëri do t'i keni mëri, ose tjetrin do t'a doni, ose njëri do t'i ngjiteni prapa, ose tjetri do t'i ktheni krahët. Nuk mund t'i shërbeni Perëndis dhe mamonajt. Pra, Krishti thot që njeriu duhet ta ndaj mendjen e vet dhe zemrën e tij. Nuk mund pranoj në zemrën e ty dy zotri, pra nuk mund pranoj edhe Zotin, edhe Paran.
që ai e thon Mamona që është demoni i paras ose është një zot i rrem. Me këto fjalë të Krishtit ne nuk duhet kuptojmë se Krishti dënoi çdo veprim që shërben për miqënie private e shoqërore të njerëzit, sepse vetë Zoti Jezu Krisht kishte si profesion marangozin dhe ai me këto të ardhura mbante veten e tij, nënën e tij dhe të familjarët e tij që ishin bijt dhe bijat e Josifit. Por Krishti thotë që njeriu nuk mund të sakrifikojë të gjitha idet, energjitë, fuqitë për gjërat thjesht materialiste, por njeriu është një qenie shpirtërore që duhet të mendojë për gjëra shpirtërore, për gjëra të moralshme dhe mbi të gjitha duhet të mendojë për mbretërinë e Perëndisë. Se ashtu siç e thotë, kërkoni së pari mbretërinë e Perëndisë dhe drejtsinë e tij dhe gjithë të gjërat e tjera do t'ju shtohen juve. Dhe Zoti Jezu Krisht nëpërmjet lutjes Atit që në qiell ju mësoi njerëzve se Perëndia nuk jeton thjesht në shtëpi të bëra nga njerëzit. Perëndia nuk ka nevojë për këto. Madje Perëndia nuk ka nevojë as për therroret e njerëzve, as për shërbesat e njerëzve, as për altarët e njerëzve, sepse Perëndia nuk rri në shtëpi të bërë nga duart e njerëzve, sepse qielli është froni i Perëndisë dhe toka është vendi ku ai vendos këmbët. Por Perëndia rrin në zemrën e njeriu. Dhe zemra e njeriu mund të themi se është altari ku Perëndia qëndron, ku Perëndia ulet, ku Perëndia vepron. Prandaj lum ata që kanë zemër të pastër, thot Zoti, sepse ata do të shohin Perëndin. Pra çështja është një çështje morale, nuk është thjesht një çështje si them fetar thjesht ritualiste, por neve do të ndryshojmë nga brenda, do të ndryshojmë në motivet morale të qenies sonë. Dhe shikoni se Zoti Jezu Krisht përsëri nëpërmjet Ungjillit mësoi se edhe kur ti kërkon të adhurosh Perëndin, ti duhet të jesh i bashkuar me vllajin tënd. Pra, ti duhet të kesh paqe me vllajin tënd. Shikoni çfarë thotë. Dhe kur sjell dhuratën tënde në altar dhe ke ndërmend se vllai yt ka diçka kundër teje, lëre dhuratën para altarit, shko pajtohu me të vllah dhe pastaj e ja sill dhe dhuratën tënde. Pra, Zoti Jezu Krisht na mëson, siç e thash, jo thjesht një adhurim ritualist, por një adhurim në dashuri dhe në të vërtetë. Dhe dashuria ndaj Perëndisë tregohet në dashuria ndaj të afërmit, ndaj atij që kemi afër. Njerëzit përpara Krishtit nuk i dinin këto gjëra, por këto na i mësoi Krishti nëpërmjet Ungjillit. Dhe Perëndia nëpërmjet Krishtit vuri tek njerëzit ideale të larta, të cilat patjetër që nuk arrijen lehtë, por që njerëzit duhet të përpiqen, sepse ajo që është e pamundur për njerëzit është e mundur për Perëndin. Dhe njerëzit me Perëndin në Krishtin mund t'i arrijnë këto qëllime të larta. Njerëzit e botës së vjetër thoshin dëgjo zërin e ndëgjegjes. Mojsiu këshillonte popullin e Izraelit mbetu besnik ligjit, porosive të Perëndisë. Mirë po, Isu i thoshte nxënësve këto fjalë. Që boni të përsosur ashtu si ati juaj është i përsosur. Pra, çfarë ju vendoste përpara Krishtit nxënësve të vet dhe gjithë neve? Na vendoste përpara nxënësve dhe gjithë besimtarve vendoste vetë Perëndin. Dhe vetë Krishti është ikona e pa krijuar Perëndisë. Prandaj, duke parë Krishtin, duke dëgjuar Krishtin, duke ecur nëpërmjet shembullit të Krishtit, atëherë ne bëhemi të ngjashëm me Krishtin, bëhemi të ngjashëm me Perëndin. Prandaj, kjo e ndryshon jetën njerëzore. Jo thjesht disa forma edukate morale ose zbatimi i disa ligjeve, por bashkimi dhe imitimi i Krishtit neve na bën të shenjtë të ngjashëm me Perëndin. Dhe për këtë u krijua natyra njerëzore, ashtu siç na thuhet edhe në shkrimin e shenjtë, njeriu u krijua sipas ikonës Perëndisë, por në ngjashmëri me Perëndin. Të gjithë njerëzit janë krijuar sipas ikonës, pra kanë atribute shpirtërore, siç i ka Perëndia, pra kanë mendje, kanë vullnet, kanë liri, kanë aftësi për të krijuar, por jo të gjithë bëhen të ngjashëm me Perëndin. I ngjashëm me Perëndin bëhet ai që bashkohet me Krishtin, sepse vetëm Krishti është i ngjashëm me Atin, dhe ne bëhemi të ngjashëm të krijuar me Krishtin dhe sistemi ose fëmijë të adaptuar të Perëndisë. Dhe
të gjithë ato popuj të cilët e pranuan kështërimin, e pranuan ungjillin, të gjithë u transformuan. Kurse popuj të cilët mbeten në errësinë e padijes tyre, në mendimet e tyre filozofike, foshnjërake dhe të gabuara, ata mbeten në errësi dhe nuk patën një zhvillim kulturor, social, por edhe ekonomik. Dhe krishterimi ndryshoi edhe të gjithë atë, si them, ndryshimin e klasave njerëzore. Por para se të vinte lajmi i mirë në gjithë botën, njerëzit kishin një lloj dallimi social shumë ndarës. Pra kishim zotri, kishim dhe sklever. Madje skleverit përdorshin si kafshët dhe më keq se kafshët. Por shikoni çfarë vendosi krishterimi. Apostulli Pavli, i frymëzuar nga mësimet e Krishtit, thoshte që tani s'ka më as ebrej, as grek, nuk ka më as rob, as të lirë, nuk ka më as burr, as femër, sepse të gjithë jeni një mbë Isu Krishtin. Dhe këto i thoshte Apostulli Pavli, apostulli i kombeve. Ky parim se të njerëzit janë njësoj për para Perëndis, pati një ndikim shumë të madh në gjithë botën asaj kohe dhe ndryshoi të gjithë ato marrëdhënie sociale që kishin njerëzit deri atë kohë. Dhe arriti deri aty sa zhduku përfundimisht skllavërinë në botë. Dhe kjo nuk u bë thjesht se njerëzit u civilizuan vetvetiu, por ata që pranuan mësimet ungjillore, atëre ndryshuan edhe atë disnivel social. Dhe e kuptuan se çdo njeri është i barabartë përpara Perëndis. Çdo njeri është një qenie e papërsëritshme dhe çdo njeri ka liritë e tija dhe ka vlerën e tija që është më i vlefshëm se çdo se gjithë bota. Prandaj duke vlerësuar njeriu, duke nderuar njeriu, njeriu nderon vetë Perëndin. Dhe të gjitha këto ndryshime i solli ungjilli, i solli krishterimi. Kështu që krishterimi ndryshoi gjithë natyrën njerëzore. Dhe në qovë se sot kemi një botë të qytetarizuar me ligje, me të drejta njerëzore, këto erdhen nga krishterimi. Por e keqja është se në qovë se njerëzit do t'i harrojnë porosit ungjillore, do t'i harrojnë mësimet e Krishtit, nuk do t'i interesohen, do t'i lënë më njanë ato thjesht si diçka muzeale, atëre bota rrezikon të kthehet në regres, të kthehet aty ku ishte, në botën e paganizmit. Dhe fatkesisht, ne sot po shikojmë që bota është prishur moralisht, është degeneruar moralisht. Njerëzit janë larguar nga Zoti i vërtet, kanë krijuar zota të rrem, që nuk është gjë tjetër veçse zotat pagan, të rikthyer, të veshur me një kostum të kohës, por po ata janë ku njerëzit kërkojnë që degenerimi i tyre moral dhe të gjithë atë dobësinë e tyre morale, ata ta perëndizojnë, ta justifikojnë. Prandaj sot jemi në një kolaps dhe jemi në një rrezik. Në qoftë se neve nuk do të kthehemi përsëri tek parimet ungjillore, atëre brezi ynë është një brez që do përfundoj keq, siç përfunduan dhe disa breza të tjerë në njerëzimin kur ata u larguan përfundimisht nga Perëndia dhe hynizuan forcën, hynizuan degenerimin, hynizuan perversionin. Prandaj të dashur më Krishtin, duhet të bëjmë kujdes dhe duhet të shikojmë mbrapa në histori. Ai që bëri ndryshimin në botën pagane dhe në qytetërimin evropian ishte ungjilli. Dhe ajo që rrezikon sot që ta transformoj përsëri botën e qytetëruar në një botë të egër, në një botë xhungle, është përsëri mohimi i ungjillit. Prandaj duhet të mbajmë fort mësimet ungjillore dhe jo vetëm ti dim ato, por dhe ti jetojmë ato, sepse nuk ka formë dhe fuqi tjetër për të ndryshuar jetën si individ, si popull, përveçse ungjilli i shenjtë. Ashtu si Zoti tha, kërkonin përpara mbretërinë e Perëndisë dhe drejtsinë e tij dhe të gjitha gjërat do t'ju shtohen juve. Mendoj që këtu ta mbyllim këtë emision, por t'u takuar në emisionin tjetër. Deri atëherë, miru pafshim.